Shpallja e pavarësisë së Kosovës më 17 shkurt të vitit 2008 ishte kurorëzimi një rrugëtimi të gjatë e të vështirë për qytetarët e Kosovës. E në vigjilje të kësaj feste të rëndësishme për gjithë shqiptarët, madje dhe jo vetëm për kosovarët, un kam të ftuar edhe ambasadorin e Kosovës, Florian Qehaja, i cili do na vjen tani në studio, do e përshëndes dhe sigurisht për të bashkëbiseduar dhe për të filluar këtë emision. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Mirë se gjeta. Faleminderit që pranuat që të jeni pjesë e Ritmit Ditës. Është hera në fakt që ju kam të ftuar për të biseduar për këtë datë të rëndësishme e janë këtu sepse të regjisë e di që pastaj do më akuzojnë, por do më thonë që të afrohesh më afër. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Si filloi dita sot sepse e di që jeni të stërngarkuar tani me punë? Ne në fakt si ambasadë kemi filluar kremtën që pas dje, para dy ditën, falni. Po, para dy ditën. Sepse patëm pritin këtu tradicionale me rastin e shënimit të shtetësisë Kosovës. Dje patëm të njëjtën strug, sepse kemi konsulatën e përgjithshme edhe në strug. Dhe kjo është kurorëzimi i aktiviteteve, normalisht që për të bërë këto aktivitete ka shumë punë prapa vi. Gjithsesi që për neve këtu është edhe lehtë të bëjmë aktivitete sepse kemi edhe shumë përkraje, kemi shumë simpati nga popullata, nga ndërveprime institucione, në përgjithësi ndihemi të nderuar që e përfaqësojm Kosovën këtu në Maqedoninë në një vend shumë miqësor dhe nga perspektiva komunitetit shqiptar edhe vllazëror. Po, ndërkohë në ndam vetëm një ditë nga festa e pavarësisë të Kosovës, e di që është shumë e rëndësishme kjo ditë për gjithë neve shqiptarët, sidomos për juve kosovarët, po për juve si shteta si i Kosovës, si do e përshkruani këtë emocion? Po është gjithsesi emocion i veçantë, që po e marr një shembull kështu konkret, 25 vite më herët, unë isha refugjat për një kohë të shkurtë. Edhe tash me ndohet që pas 25 viteve do të përfasi Kosovën për kështu, është me të vërtet një ndjen veçant. Ashtë me parë që kure krahasojmë nivel në zhvillimit të vendit para 25 viteve, apo para 15 viteve me tani, atër lirish mund të që është bërë një avancim mjafti madhë, në raport me atë se çfarë ka qenë. Do të ka një levizje shumë pozitive në gjitha aspektet mund të flasim, edhe në funksion kësaj ne jemi nderuar që e përfaqësojmë shtetin e Kosovës, punojmë për shtetin e Kosovës, sepse dim që ka qenë një sakrificë sublime për të ardhur drejt këtë ditë. Nuk do të thotë që shtetet e tjera nuk kanë pas sakrificë, çdo shtet ka pas sakrificë në arritjen e qëllimit final. Ne tash jemi të përqendruar më shumë nga armia, nga ajo se si do të zhvillohet tutje vendi, si do të konsolidohet shtetësia e Kosovës që vjojnë të kemi probleme mësaj për këtë antarësimin në sistemi nërkomtar, kështu më radhë. Kështu që në përgjësi është një ndjenë e veçant, ashtë me parë një veçant që betë tu, në një vend mik, të qinjë i parë, ku ka shumë dërveprim politik, ekonomik, kulturore, kështu më radhë. Po, ashtu edhe si që përmendët, para dy neteve kishit organizimin e ditës së pavarësisë, ku ambasada e Kosovës në Shkup çdo herë në vigjilje të pavarësisë organizon këtë eveniment. Çka u tha si vjet dhe si ishte organizimi? Cilat ishin mesazhet që dhanë të gjithë të pranishmit? Po, si vjet, ajo çka u tha, është që u përmendën të arriturat e Kosovës në vitin që lan pas, dhe kryefjala arritura kryesore është liberalizimi i vizave për shtetarët e Kosovës, një arritur shumë e vonuar, si që dini, por gjithësi që erdi pas shumë, me shumë mund, e cila u kryezua tani me që nga një janari, ku shtetarët tonë përfundimisht mund të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Arritur tjetër është që ne kemi arritur që të konsolidojmë shtetësinë e Kosovës në gjitha aspekte, si të mos vendosin sundimit të ligjit në veri të vendit, ku ka qenë në mas të madhe i sfiduar. Dhe mbi të gjitha kemi arritur që së shtetë të zbrapsim një suem të planifikuar dhe të paprovokuar të rëst në afërsit e manësirit të Banjskës, ku falë profesionalizmit të forcave tona policore, ne kemi arritur që një suem shumë mirë të menduar, me qëllim final aneksimin e veri të Kosovës nga Serbia të zbrapsim, falë edhe një maturie diplomatike, bashkëpunime me alatët, por mbi të gjitha falë një profesionalizmit të policisë Kosovës, e cila do të pranojmë është themeluar në konditat të shëndosha dhe nga partneret tonë. Në aspektin e bashkëpunimit në Maqedoninë e Veriut, ka shumë aspektet që janë kanë lëvizur pozitivisht. Unë e përmenda në fjalim, sidomos një aspekt që ka
impact drejt për drejt për qytetarët, ajo është që tani më kemi marrëveshjen jo vetëm të nënshkruar, por edhe të ratifikuar për krijimin e pikave të mbashta kufitare në vllac Hani Lezet dhe Globoqis Jazhinc. Pse është kjo marrëveshje e rëndësishme? Sepse ne presim që do ta lehtësojë qarkullimin edhe në tutje. Me qytetarëve ju siç e dini ka qarkullim në rritje të qytetarëve nga Maqedonia e Veriut në Kosovë, sidomos ka qenë andaj, por edhe kundër ato që ka qenë tradicionale. Dhe ne kemi insistuar, sidomos pala jonë, që ta kemi një pikalin për bashkë kufitar, i cili do tjetë akoma me i avancuar sajë që është bërë në Qafthan, për shemull, apo edhe në Tabanoc, që të kemi kontrole vetëm në hyrje. Dhe ne mendojmë që në momentin që do të operacionalizohet kjo marrëveshje, do të ketë impact të drejtë për drejtë në funksion të lehtësimit apo pritjeve më të ulta, më të pakta të qytetarëve tonë, në periudhat caktuara, sidomos gjatë fundjavave, gjatë pushimit verore e kështu me radhë. E përmenda këtë si shembull për të treguar që kemi qenë fokusuar në marrëveshjet të cilat kanë impakt drejt për drejt të prekshëm për qytetarët. Ne urojmë që tani më do të operacionalizohet kjo marrëveshje, presim që do të ketë një angazhim më të madh nga ministritë respektive të punëve brendshme. Mendoni se këtë vit mund të kryhet? Ne kemi shpresë që këtë vit do të kryhet, nuk mund të japim më afate. Sepse gjithë qytetarët e Maqedonisë presin me padurim. Do të thotë që edhe gjaku na lidhet dhe gjithçka tjetër. E dim dhe prandaj ka qenë prioritet sidomos i ambasadës tonë këtu. Që të shtyhet tutje kjo, ne kemi pasur vështirësi sa i përket formalizimit të kësaj marrëveshje, kemi avokuar shumë që ta kemi marrëveshjen. Procedura burokratike, si që dini, zhasin shumë. Tani e kemi te kaluat, kemi arritur që të kemi dhe të akordim, të kemi marveshje dhe të kemi të ratifikuar, që është një proces mjaft i vështirë dhe tani nuk kanë bërë tjetër vetëm të operacionalizohet, respektivisht të shfrytëzohet kjo mundësi që të kemi pikalimin për bashkëta kufitare në funksion të lehtësimit qarkullimit. Po, i nderuar, si është edhe shkëmbimi tregtar mes këtyre vendeve? A ankohen bizneset dhe a ka nevojë për lehtësira? A janë në bashkëpunim me organet e vendit? Ne kemi një shkëmbim tregtar në rritje çdo vit më shumë. Për shembull, në vitin që e lam pas, sipas statistikave, Maqedonia e Veriut ishte partneri i parë, jo i dytë apo i tretë, i parë tregtar i Kosovës sa i përket eksporteve. Nga Maqedonia e Veriut në Kosovë tradicionalisht ka shumë eksport. Edhe këtë vit eksporti ka ndje rritje. Në aspektin e shkëmbimit tregtar nuk ka ndonjë barierë, vjen të funksionoj do të thotë bashkëpunimi i papenguar. Vjojmë të kemi bashkëpunim të avancuar sa e përket investimeve nga Kosova në Maqedoninë e Veriut dhe kundër tha. Këtu mund të ketë nga njëherë probleme burokratike sa e përket regjistrimit bizneseve, sa e përket adoptimit të kështu më radhë. Ne si ambasadë ndërhyjmë apo thjesht asistojmë aty ku ka nevojë policisë që atë shumë ka ndërlidhje mes individve, mes strukturave, njohje, ndërlidhje familjare, sa që thjesht ne edhe nuk është që kemi edhe shumë nevojë, po aty ku na kërkohet të ndihmojmë, ne sigurohemi që të ndihmojmë që të tejkalojmë barierat e caktuara që mund t'i kenë bizneset. Në përgjithësi, bashkëpunimi ekonomik tregtar është i shkëlqyeshëm. Një çështje që mendoj që e pengon eventualisht këtë nivelin e bashkëpunimit, zhvillimin tutje të bashkëpunimit, është regjimi i leje qëndrimeve, regjimi i lejeve të punës, ku sidomos nga pala Maqedone e insistot që ende të merren leje të punës për gjithë ata të cilët janë të angazhuar në një platforme në Maqedoninë e Veriut nga Kosova. Ne do të insistojmë që ta kemi një marrëveshje bilaterale, sepse kjo ka impakt, sidomos tash kur kemi lëvizjet me popullatës, mendoj që është një interes të dyja shteteve që të ketë liberalizim të tregut të punëtorëve, ashtu shprehem, që mos ketë bariera të tilla, sepse kemi raste jo të pakta ku ankohen bizneset, ankohen individë se janë dalur, pyetën ka të kalim të qëndrimit e kështu me radhë. Ne si Kosovë jemi të gatshëm që këtë marrëveshje ta shtyjmë çdo moment që pala e Maqedonisë së Veriut është e gatshme që të shtyhet tutje kjo. Po qytetarët e Kosovës që kërkojnë në shëstit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, sa ju i dilni në ndihmë në këtë çështje? Sepse e di që problematika të shumta ka me shumë qytetarë të Kosovës dhe me vitet e tëra nuk mund ta marrin edhe në shtetësinë. Ne në fakt nuk merremi me atë punë sepse kjo është autoriteti i ambasadës së Maqedonisë në Prishtinë, sepse fjala është për dokumentet
që kërkojnë qytetarët tonë për shkak martesave ndëlidhe ndryshme për të Maqedonisë. Ne merremi me rastet kur kërkojnë dokumente të Kosovës nga qytetarët e Maqedonisë Veriut, që ka tashmë një rritje, sidomos pas liberalizimit të vizave, ka një tendencë të rritjes së kërkesave, apo ri gjallërimit të kërkesave për shkak që ka shumë qytetarë të cilët janë me origjinë nga Kosova që jetojnë këtu. Ne merremi me këto raste, kemi dëgjuar për raste që ka vështirësi sa i përket ne mundohemi të asistojmë sa i përket dokumenteve, plotësimit të dokumenteve. Për shkak një aspekt që kemi arrit ta eliminojmë është fakti që ende kërkohet vula apostile. Si proces ne kemi insistuar që ka marrëveshje në këtë drejtim për mbrojtjen e ndërsjellës juridike dhe vula apostile si e tillë duhet të pranohet në formë digjitale siç e lëshojnë autoritetet e Kosovës. Në këtë aspekt për shembull kemi arrit po në kuptimin e procedurave të brendshme, kjo është një ingerencë komplet e shtetit të Maqedonisë Veriut që ne nuk kemi se si thjesht të ndikojmë, ne urojmë që të lehtësohet kjo procedurë në funksion të interesit qytetarëve. Sepse kemi realisht qytetarë të cilët janë këtu të integruar, janë të adaptuar, thjesht janë ka martesa të përzier kështu mënot që thjesht kjo është në interes të shtetit. Është më e nevojshme, kuptohet dhe është në interes të shtetit, po. Përveç politikës dhe ekonomisë, një vend të veçantë ose bazament ka edhe arsimi, kultura e sporti. Çka mund veçojmë këto fusha? Po në aspektin arsimor, po nisna nga aspekti universitar, mendoj që ka një bashkëpunim mjaft të lartë, për shkak që kuadrat kryesore të arsimit këtu kanë ardhur pikërisht nga Prishtina. Ato që kanë themeluar bazën e universiteteve publike në Maqedoninë e Veriut, po flas për këto që janë në gjuhën shqipe normalisht. Kështu që në këtë aspekt ne vetëm i shohim se ka shumë ndërveprime, ka lëvizje dhe prandaj themi që eliminimi i barrierave burokratike sa i përket nostrifikimeve të diplomave, sa i përket leve të punës, vetëm do të kishte impakt pozitiv në funksion të fuqizimit edhe më tej të bashkëpunimit të arsimit. Në aspektin kulturës ka shumë ndërveprime, ka ekspozita që bën shumë këtu dhe kundërta ka aktivitete që ne si ambasadë edhe nuk i marrim vesh që ndodhin, do të thotë ka ndërveprime të tilla në do të në baza ditore javore të cilat vetëm tregojnë ndërlidhjen organike që ekziston. Edhe prandaj ne si autoritete shtetërore ne duhet të punojmë në funksion të lehtësimit të qarkullimit, të lehtësimit sa i përket marrjes së dokumenteve, sa i përket liberalizimit të tregut, sepse sa i përket thjesht bashkëpunimeve në secilin aspekt ato vetëm ekzistojnë, gjeografia bën veten, kultura bën veten dhe ne vetëm mund të shikojmë. Dhe të gatshëm çdo herë për bashkëpunime, besoj. Absolutisht. Po, i nderuar ambasador ka ngelur edhe 5 shtete të Bashkimit Evropian, si Spanja, Rumania, Slovakia, Greqia dhe Kipro që nuk e njohin Kosovën. Mund të konsiderojmë që diplomacia kosovare do të lloboj më shumë në këto, duhet lloboj më shumë në këto shtete? Ne diplomacia kosovare bën përpjekje të pafundme. Funksion të bindjes e këtyre shteteve, kjo përpjekje vjen 16 vite tani. Edhe pas marrëveshjes së arritur në Bruxelles dhe aneksit këtu në Ohër, ne kemi menduar që marrëveshja si e tillë, e cila është shumë e qartë, shumë eksplicite sa i përket njohjes de facto të Kosovës nga ana e Serbisë, ajo ngërthen edhe obligimin nga ana e BE-s që është lehtësuese e dialogut. Marrëveshja si e tillë është miratuar dhe ka marrë dritën jeshile, ashtu shprehim nga ana e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, dhe ne kemi pas pritje që do të ketë lëvizje sa për këtë njohjeve. Deri tash fatkeqësisht nuk ka lëvizje konkrete, edhe atje ku është pritur që do të ketë lëvizje, nuk kemi ndonjë rezultat konkret sa për këtë formalizim të njohjeve, por gjithsesi që ka pasur lëvizje, për shembull edhe procesi i liberalizimit vizave është përkrahuar nga gjitha këto shtetet. Ne kemi një formulë të ndërveprimit me BE-n, e cila pavarësisht të qëndrimit të këtyre shteteve ka arritur që ta trasoj tutje rrugën e Kosovës drejt integrimit në BE. Për shembull me Greqinë kemi bashkëpunim në çdo aspekt dhe vetëm ajo çështje që mungon është njohja formale, thjesht letra në termat më konkret. Me Spanjën ne kemi një zhvillim pozitiv, sepse prej një jo njohësit të fort që ne e quajmë, hard non-recognizer që quhet në anglisht, ne tashmë kemi lëvizje pozitive sepse
para një muaj e gjysë ata morën vendimin për njohjen e pasaportës Kosovës, që është një vendim jo i vogël duke pasur parasysh pozicionin që ka pasur Spanja, që ne nuk është që jemi pajtuar me atë pozicion ndërlidhet që kanë bërë në raport me shtetësinë e Kosovës. Po ashtu edhe me shtetet tjera ne kemi një ndërveprim të mirë, por gjithsesi që njohim formale dhe përfaqësime diplomatike nuk kemi në këto shtete. Po, mendoni që me liberalizimin e vizave mund të ndryshon kjo qasje me këto shtete, ose? Po, liberalizimi i vizave është më shumë një proces i cili ka impakt për qytetarët, se sa politik, sigurisht që vendimi si tillë ka qenë politik, në fund dolit që është politik më shumë se sa teknik, sepse ne i plotësuam kriteret qysh në vitin 2018. Por mendojmë që një momentum i ri i cili do të mund të vinte në BE, një relaksim i marrëdhënieve bilaterale Kosovë-Serbi do të mund të shpjente në funksion të njohjes së Kosovës nga pesë vendet ekzistuese që janë anëtarë të BE-s. Po, tani përmendëm që relacionet Kosovë dhe Maqedoni kanë qenë të shkëlqyeshme çdo herë, si për qytetarët edhe për fushën politike, arsimore, kulturore dhe kështu me radhë. Po, me liberalizimin e vizave, sigurisht që shtetet përreth, kosovarët e kanë më të lehtë për të deportuar në shtetet përreth, që tani më nuk kanë pas mundësi deri më tani. Si do vijojë më pas? Keni fjalën kuptimin e vizitave? Vizitave, po, në këto shtete. Jemi real, qytetarët e Kosovës kanë vijut vizën edhe në shtetet e Shengen, sepse një pjesë e tyre edhe kanë pasur edhe viza. Burokracia ka bërë vetën që ka minimizu do të lëvizjen e qytetarëve tonë në periudha të caktuara për shkak mungesës së vizave, po vetë fakti që ka qenë regjimi ka minimizuar këtë aspekt. Gjithsesi që tashmë që nuk ka më viza, atëherë mund pritet një fluks më i madh sa përket vizitave në vendet vendet tjera, për shkak të ndryshimeve që duan t'i bëjnë, për shkak të sidomos në vendet e afërta që mund të lëvizet me vetur, kështu më radhë. Por ne mendojmë që ka një interesim të vazhduar për të vizituar vendet e cilat janë të afërta dhe tradicionalisht që janë vizituar nga ana e qytetarëve tonë. Sidomos mendojmë që Shqipëria do të vijë të një destinacion i preferuar i qytetarëve tonë, për arsye të ndëlidhjes organike që kemi me Shqipërinë dhe për faktin që shumë qytetarë tonë edhe kanë edhe prona dhe afërsia gjeografike rruga kombit e ka bërë vetëm që të kemi një ndëlidhje të shpejt, qasit të shpejt në vërdet të kështu më ratë që dhe bitë gjitha qarkullimin e kufi është i lehtësuar që kemi po gjatë vjetës dhe kjo një faforme është një avantaj sa i përket lëvizjes qytetarëve tonë. Po, me informacione që i keni tani nga liberalizimi i vizave për qytetarët dhe shtetasit e Kosovës, më shumë ka shëtitje në këto vende, vizita në familjarët e tyre, ose ndodhë që edhe të shpërngullën? Ende nuk kemi në pozicion me vlerësu, se për është shumë herët, tash fjallë është për dikun rrëth 6 javë për nga moment i liberalizimi i vizave, gati 2 muaj. Janë 3 muaj kohë dhe të që mund shuzot ajo brenda 6 muajve. Ne si pa vlerësimeve tona, shumica qytetarëve tonë të cilët kanë shku, tash kanë shku të familjarët të tyre. Për vizita. Për vizita, një piesë ka levizur dhe vjen të leviz ma shpesht tash, si do mos në vendet fëqinë që janë piesë e zonës Shengen, si që janë Greqia, po dhe Bulgaria që është në BE, tash në zonat e, në qanat e skimit e kështu më radhë. Nuk ka ndonjë vlerësim të saktë, sepse levizin shumë popullatë, tradicionisht popullatë ajo në leviz shumë, ka rritje të numrit të utarve, sepse po rritën tash edhe ashtu shprejme edhe linjat e flutërimit e kështu më radhë, ushtu që mbetet të shqitë, gjithësit që kjo është liberalizimi i vizave është një mundësi për utim, për arsye turistike, për arsye të vizitave të familjarve, por nuk është mundësi për të qëndruar atje. Dhe mendojmë që ata qytetarët e cilët realisht... Urojnë bile mos ta përgjithin atë mundësi për të qëndruar atje. Ne në fakt kemi pas levizje të popullatës viteve të fundit dhe faktit që s'ka pas liberalizim vizave nuk do të që njerës s'kan kemi levizje kogjat më dhe popullatës, sepse nëse që dhim ata të cilët realisht duan të zhvendosën dhe të punojnë në vendet që destinacion kryesor nga ona jonë është Gjermania, qytetarëve tonë, atër ata duhet të pajisin domosdoshmërisht leje qëndrim për atje. Kështu që ata të cilët realisht duan të bëjnë zhvendosjen, duhet të shkojnë nëpërmjet procedurave gjenerike, do të thoja për të marrë leje qëndrimin edhe për të qenë pjesë për të punuar eventualisht. Kemi një numër të qytetarëve të cilët ndërkohë edhe janë kthyer,
apo thjesht nuk punien komod me levizit, por gjithsesi që kjo është një proces që na ka godit komplet neve si rajon, dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm Kosova. Po, e kemi këtë probleme edhe ne në Maqedoni. E di. Urojmë që të ullet ky numër i ikjeve, sepse vërtet kemi nevoj për kuadro të mirë, të cilat po na ikin dhe për të shkojnë në shtetet e huaja për të zhvilluar një jetë më të mirë. Nderuar ambasador, unë ju falenderoj shumë që u bërë pjesë e ritmi ditës, ishte kënaqësi që të ndajmë edhe këtë festë të bashku edhe me juve, sepse e di që e keni ditën e ngjeshur nga dy ditë më parë, vazhdon edhe sot dhe nesër më tani ndoshta edhe për të festuar në Kosovë, do jeni atje? Me gjithë po, sepse ne jemi afër këtu edhe një faforme ka nevojë edhe për përkraje të tillë në kuptimin organizativ, kështu me radhë, po unë ju falenderoj shumë për ftesën, edhe për nderimin që i bëni Kosovës, edhe për faktin që edhe këtu edhe në radio e parë që ka muzikë për nder të do të thotë shënimit të shtetësisë së Kosovës, ne ndjehemi shumë mirë. Ne ndjehemi shumë mirë me nivelin dhe simpatinë pa precedent që kanë qytetarët këtu për Kosovën, jemi një faforme edhe me një përgjithësi shtesë që të sigurohemi që Kosova të zhvillohet akoma më shumë, mundësisht akoma më shpejt, që thjesht jo vetëm të njihen krenarë njerëzit edhe këtu, po edhe ta shohin atë si mundësi, si referencë, sepse po e shohim që Kosova po vjen të jetë në rritje një referencë për shumë qytetarë këtu në kuptimin e arritjeve individuale në çdo fushë. Dhe kjo s'ka se si mos na bëj krenare. Pa dyshim. Faleminderit edhe një herë dhe kënaqësi. Faleminderit juve.